krijimi në një sistemi ku do të jetë në qendër individi, familja, biznesi dhe jo qeveria. Sot a e di që qeveria vendos çdo gjë, që sot nuk ka konkurrencë, nuk ka ekonomi të lirë tregu, sot ka përjashtime nga taksat, të cilat e kanë bërë rregull përjashtimin dhe janë 300 milion euro që janë përjashtuar nga taksat. Sot sistemi është i hartuar në një mënyrë të tillë me një taks progresive që shkon deri në 23%, që ka 7 nivele, që e bën shumë të lehtë ta gënjesh sistemin, ta mashtrosh sistemin, të jesh informal dhe të mbledhësh sa më pak taksa tek një grup i caktuar njerëzish që marrin favore fiskale dhe marrin ligje speciale, ndërkohë që 97% e shqiptarëve paguajnë taksat e rritura. 3 miliardë euro janë rritur taksat në këtë vit, në 8 vite. Dhe ky është dështimi i parë i Ramës.